presidenti amerikan Donald Trump shkallzoi sulmet ndaj kreut demokrat të Komisionit të Dhomës Përfaqësuesve për Zburimin, duke thënë se ai duhet arrestohet për tradhtim. Ish kancelari austriak Sebastian Kurz fiton zgjedhjet e parakohshme të mbajtura pas rrëzimit të qeverisë së tij muajin e kaluar. Ish presidentit francez Jacques Chirac i bën homazhet e fundit me ceremoni të plota ushtarake dhe me pjesëmarrje në udhëheqësve botëror. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Ilir Ekonomi. Në këtë emision mund të ndiqni mes së tjerash në Shqipëri, vëzhguesit zbulojnë një mori shkeljesh mbi të drejtat njerëzore dhe kushtet e punës në kompanitë call centers. Ndërkohë statistikat flasin për një rritje ekonomike ndjeshëm më të ulët se pritshmëritë në tremujorin e dytë të vitit. Në Prishtinë, shefja e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar tha se Kosova duhet të tregojë përkushtim të vazhdueshëm në sundimin e ligjit për të patur zhvillim ekonomik. Filloj me lajmet, presidenti amerikan Donald Trump shkallzoi sulmet ndaj kreut demokrat të Komisionit të Dhomës Përfaqësuesve për Zbulimin Adam Schiff, duke thënë se ai duhet arrestohet për tradhti. Zoti Schiff drejton hetimin e procedurës për shkarkim ndaj presidentit. Presidenti Trump bëri sot disa postime në Twitter duke marrë në mbrojtje një telefonat të muajit korrik me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky, e cila është në qendër të ankesës së një informatori. Çështja është e mbyllur, tha zoti Trump në Twitter. Ndërkohë, avokatët që përfaqësojnë informatorin po theksojnë nevojën për mbrojtjen e identitetit të tij, ndërsa presidenti thotë se duhet ta takojë akuzuesin e tij. Ekipi ligjor i informatorit nxori një deklaratë të dielën ku thuaj se avokatët vazhdojnë të punojnë me demokratët dhe republikanët në Kongres për të finalizuar detajet logjistike të takimit të informatorit me ligjvënësit, por shtoi se nuk është caktuar në një datë. Grupi ligjor publikoi një letër që i kishte dërguar zyrës së drejtorit të zbulimit kombëtar, ku thuaj se shqetësimet e tyre për sigurim personale të informatorit janë shtuar javën e fundit dhe se parashikojnë që situata të keqësohet. Ata përmendën si tregues një deklaratë të presidentit. Princi i kurorës i Arabisë Saudite, Mohammed bin Salman, paralajmëroi se çmimet botërore të naftës mund të rriten në nivele të paimagjinueshme nëse bashkësia ndërkombëtare nuk mban një qendrim të fortë dhe të vendosur ndaj Iranit. Përndryshe, tha ai, tensionet do të shkallëzohen. Princi i kurorës i bëri komentet në programin televiziv amerikan 60 minuta. Intervista vjen 15 ditë pas goditjeve ndaj objekteve të naftës saudite që paralizuan rreth 50% të prodhimit të naftës së papërpunuar të vendit dhe 5% të furnizimit global me naftë. Udhëheqësi de facto i Arabisë Saudite i quajti goditjet një akt lufte, po ashtu si edhe sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo. Të dy ata akuzuan Iranin, rivalin kryesor të Arabisë Saudite në rajon, se qëndronte pas sulmeve të 14 shtatorit. Ish kancelari i Austrisë, që vjen nga radhët e Partisë së Popullit, Sebastian Kurz, fitoi zgjedhjet e parakohshme të thirrura pas rrëzimit të qeverisë së tij muajin e kaluar. Pritet që deri në fund të javës presidenti Alexander Van den Bellen të autorizojë zotin Kurz për të formuar koalicionin qeverisës. Pas numërimit të shumicës së votave, Partia e Popullit doli e para me 37%. Qeveria e kancelarit Sebastian Kurz u rrëzua në muajin maj. Ai bashkëqeverisi me djathtistët e Partisë së Lirisë, deri pas publikimit të një videoje që tregonte afërsinë e udhëheqësit të partnerit të koalicionit të tij me oligarkët rusë. Duke se skandali nuk ndikoi tek votuesit e zotit Kurz, partia të cilit mori 6% më shumë krahasuar me vitin 2017. Nuk më ndodh shpesh, por sot jam pa fjalë. Nuk di çfarë të them. Prisnim që të kishim rezultat të mirë, por jo këtë rezultat. Dua të falenderoj votuesit për besimin. Dua të falenderoj popullin e Austri që na qëndruan pas. Majtistët social-demokrat morën 21.7 ose 5% më pak se sa në vitin 2017. Ambientalistët e Partisë së Gjelbër kanë rritje. Në zgjedhjet e kaluara nuk morën asnjë vend, por tash kanë 14% të votave.
Partia e Lirisë, e cila shkaktoi skandalin që çoi në rrëzim të qeverisë, mori 16%, që është 10% më pak krahasuar me rezultatet e para 2 viteve. Besohet se Sebastian Kurz do të ketë partner të ri në qeverinë e re. 33 vjeçari ka thënë se nuk e përjashton asnjë subjekt dhe se do të bisedojë me të gjitha partitë në parlament. Pritet që deri në fund të javës, presidenti Alexander Van der Bellen të autorizoi zotin Kurz të formojë koalicionin qeverisës. Në Paris, ish presidentit francez Jacques Chirac ju bën homazhet e fundit me ceremoni të plota ushtarake me pjesëmarrjen e udhëheqësve botror. Zoti Chirac vdiq javën e kaluar në moshën 86 vjeçare. Me pamje solemne, presidenti francez Emmanuel Macron kryesoi ceremonitë gjatë paraditës pranë vendvarrimit të Napoleonit në oborrin e kompleksit Les Invalides. Një band ushtarake luajti himnin kombëtar, La Marseillaise. Presidenti Macron, i cili nuk foli në ceremoni, mori pjesë më vonë në një shërbim përkujtimor në kishën Saint-Sulpice në qendër të Parisit, bashkë me 10 politikanë francez dhe zyrtar të huaj, përfshirë presidentin rus Vladimir Putin, ish presidentin amerikan Bill Clinton, ish kancelarin gjerman Gerhard Schröder dhe mbretin e Jordanis Abdullah II. Në shkollat e ndërtesat publike në të gjithë vendin u mbajt 1 minutë heshtje. E hëna ishte shpallur ditëzie kombëtare në Francë për ish-udhëheqësin e saj Jacques Chirac, i cili ka shërbyer si kryebashkiak i Parisit, ligjvënës, kryeministër dhe presidenti i Francës nga viti 1995 deri në 2007. Në Tiranë u publikua sot një studim mbi kushtet e punës në kompanitë call centers. Vëzhguesit zbuluan një mori shkeljesh mbi të drejtat njerëzore dhe kushtet e punës. Korrespondenti ynë Iliriana Golli njofton nga Tirana. Organizata Together for Life, së bashku për jetën, publikoi sot një studim krahasues mbi kushtet e punës dhe të drejtat e legjislacionit në sektorin e call centerave. Ky sektor është një ndër 10 punëdhënësit më të mëdhenj në Shqipëri, ku megjithë fitimet e mëdha, kushtet e punës janë të vështira. Në të janë punësuar mbi 25.000 persona dhe mbulon mbi 5% të prodhimit të përgjithshëm bruto të vendit. Vëzhguesit zbuluan një presion të lartë prej ngarkesës së punës, si dhe mungesa në kujdesin shëndetësor, fizik e mendor, si dhe mungesa të ndjeshme të perspektivës për karrierë profesionale. Por nga ana tjetër është një sektor shumë i rëndësishëm për punësimin e të rinjve. Pjesa më e madhe e atyre që mbarojnë universitetin ose që janë në universitet e shohin call centerin si zgjidhjen për të fituar të ardhurat e tyre dhe për të jetuar. Madje një përqindje e madhe e njerëzve e shohin sektorin e call centerit si një sektor që mban familjet e tyre. Sipas studimit, të tjera mungesa janë kushtet e punës, si cilësia e dobët teknologjike, zhurmat e pajisjeve të punës, të cilat shkaktojnë stres dhe dëmtime serioze në mirëqenien e punëtorëve. Studimi vëren se punëtorët vuajnë nga lodhja, pagjumësia, dëmtime të syve, veshëve dhe gjymtyrëve. Studimi vëren gjithashtu se mbi 60% e punëtorëve në sektorin e call centerave janë të punësuar part-time, megjithatë ata janë mbi 25.000 persona dhe për ta paguajnë sigurime shoqërore shëndetësore bazuar në pagën minimale zyrtare. 3/4 të të rinjve të punësuar në këtë sektor janë vajza e gra, ndërsa rreth 80% të punësuarve në këtë sektor janë të moshave universitare 18 deri në 30 vjeçare. Shpesh herë punëtorët janë ankuar dhe për orare të zgjatura pune, të cilat nuk kanë pas pushime të përshtatshme me orarin e punës, dhe sigurisht kanë qenë probleme që lidhen kryesisht me shëndetin mendor të këtyre dhe probleme me dëgjimin. Të paktën kjo nga qenë nga studimi që është bërë në atë kohë. Dhe prandaj mendojnë që është mjaft e rëndësishme dhe të diskutohet jo thjesht për punësim, siç ndodh shpesh herë, po të diskutohet për cilësinë e punësimit. Sipas studimit, kushtet e punës në call centera janë të pasigurta dhe jo dinjitoze, ndërsa punëtorët nuk kanë të drejtën për sindikalizëm, për dialog social dhe të drejtat për mbrojtjen sociale. Punëdhënësit shpesh nuk i paguajnë operatorëve orët e punës jashtë orarit dhe ky abuzim është i theksuar në veprimtarinë e tyre. Madje punëtorët shpesh përballen me presione për të mos raportuar të gjitha orët e punës jashtë orarit. Mbi 20% e punëtorëve nuk paguhen për punën turnit dytë jashtë orarit, ndërsa një numër i madh i punëtorëve nuk marrin pushime për festa zyrtare dhe as nuk paguhen kur punojnë në ditë të tilla. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Ekonomia e Shqipërisë regjistroi në tremujorin e dytë të këtij viti sërish një rritje ndjeshëm të ulët
se pritshmëritë fillestare të autoriteteve. Sipas të dhënave të publikuara sot nga Instituti Statistikave, prodhimi brendshëm bruto vlerësohet me rritje prej 2,31% kundrejt tremujorit të dytë të vitit 2018. Ecuria e ekonomisë sipas Instatit u ndikua për të dytin tremujor radhazi nga rënja me 24,54% e prodhimit të energjisë. Rënje prej 1,75% ka shënuar sektori ndërtimit për shkak të uljes së vëllimit të punimeve nga projekti Transadriatic Pipeline, i cili po shkon drejt përfundimit. Ndikimi negativ i këtij sektori në prodhimin e brendshëm bruto ishte 0,15%. Sipas Instatit, mbyllja e aktivitetit të lojrave të fatit çoi në një ulje prej mbi 19% të grupit arte, argëtim dhe çlodhje, me një ndikim prej 0,48% në prodhimin e brendshëm bruto. Ndër sektorët me kontributin më të madh në aktivitetin ekonomik gjatë tremujorit të dytë rezulton grupi tregti, transport, akomodim dhe shërbim ushqimor me 0,71% rritje. Qeveria kishte parashikuar për këtë vit një rritje ekonomike prej 4,3%, ndërkohë që pritshmëritë e Fondit Monetar Ndërkombëtar ishin për 3,5%. Fondi ka paralajmëruar që këtë muaj të rishikojë në ulje vlerësimet e tij për ekonominë e Shqipërisë. Shefja e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar në Prishtinë, Liza Magno, tha se Kosova duhet të tregojë për kushtim të vazhdueshëm në sundimin e ligjit për të patur zhvillim të mirëfillt ekonomik. Në një intervistë me korrespondenten ton Edlira Blaca, ajo tha se sundimi i ligjit është një ndër faktorët thelbësor për nxitjen e investimeve në vend. Shefja e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID në Kosovë, Liza Magno, tha se pas sundim të mirëfillt të ligjit, Kosova nuk mund të zhvillohet ekonomikisht. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, zonja Magno tha se sundimi i ligjit është faktori thelbësor për nxitjen e investimeve në vend. A lot of people talk about jobs, unemployment and Shumë njerëz flasin për punën, papunësinë dhe mundësitë për të fituar të ardhura këtu në Kosovë, por kjo nuk është e mundur nëse nuk ekziston respekti për sundimin e ligjit. Sundimi i ligjit është jashtëzakonisht me rëndësi për investitorët vendase të huaj për t'i lënë paratë e tyre në Kosovë, sepse atyre u nevojitet siguri se kontratat do të bazohen në ligj. Kushtet e kontratave do të respektohen. Prandaj kemi dy projekte që i kemi nisur së fundmi, të cilat e përmbushin njëri tjetrin. Njëri është qeverisja ekonomike që siguron se mjedisi i të bërit biznes është i përshtatshëm për investime dhe mundësi ekonomike në Kosovë, si dhe siguron që mundësitë për korrupsion janë të papërfillshme, ndërsa pjesa tjetër është vënia në jetë një programi për drejtësinë komerciale, tha zonja Magno. Sundimi i ligjit dhe ofrimi mundësive të barabarta do të jetë edhe synimi kryesor i Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar në vitet e ardhshme në Kosovë, tha ajo. but the next 5 years as we develop our next country strategy. Në 5 vitet e ardhshme derisa ne zhvillojmë strategjinë tonë të re për vendin, do të nënvizojmë llogaridhënien që nënkupton zbatim të vazhdueshëm të ligjit, meritokracinë dhe mënjanimin e mundësive për korrupsion, po ashtu për qeverinë dhe qytetarët të përkushtohen në zbatimin e reformave pozitive politike që janë vendosur. E dyta do të jetë ofrimi i mundësive dhe këtu referohem jo vetëm mundësive ekonomike, por mundësive për t'u angazhuar si qytetar të Kosovës, tha ajo. Zonja Magno tha se deri tash USAID ka investuar rreth $900 milion amerikan në Kosovë dhe ka krijuar mijëra vende pune. Maybe to illustrate the economic impact of USAID assistance. Ndoshta për të ilustruar ndikimin ekonomik të ndihmës së USAID do të flas vetëm për 2 vitet e fundit ku mbështetja jon posaçërisht në sektorin privat ka krijuar mbi 6.000 vende pune. Punësimi është një problem i madh këtu, prandaj është me rëndësi që ne të krijojmë apo të ndihmojmë në krijimin e mjedisit dhe të rrethanave që mundsojnë punësim, si dhe të krijojmë aso vende pune që janë shumë produktive dhe që ofrojnë punësime të mëtutjeshme në të ardhmen. Pra për këto punë që janë krijuar në 2 vitet e fundit, po ashtu jam krenare ta përmend faktin që rreth 40% e tyre janë për gratë dhe 41% për rinin, tha ajo. Zonja Magno tha se Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar do të vazhdojë bashkëpunimin e ngushtë me Kosovën për aq kohë sa Kosova ka nevojë për të shënuar sukses të plotë në sfidat që ndodhen para saj. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Një tjetër protestë masive u zhvillua të dielën në Moskë, në të cilën pjesëmarrësit bën thirrje për lirimin e njerëzve që janë burgosur
për pjesëmarrje në protestat paqësore kundër qeverisë që nga muaji korrik. Opozita ruse thotë se protestat e saj javore kanë shënuar disa fitore. Të paktën 20.000 protestues u mblodhën në qendër të Moskës dje për të bërë thirrje për lirimin e protestuesve dhe të burgosurve politik që po mbahen në burg që nga viti 2003. Njëri nga organizatorët kryesor, kritiku i Kremlinit, Aleksej Navalny, mbajti fjalin para protestuesve. Ne do t'i detyrojmë ata që t'i lirojnë të burgosurit politik nëse mbledhim një numër të madh protestuesish. Secili prej nesh ka një armë të fortë në xhep, telefonin celular. Postoni çdo ditë në Instagram dhe në Twitter, çdo dialog me çdo zyrtar duhet të fillojë me fjalën lironi të burgosurit politik. Më shumë se 2000 protestues janë burgosur në muajt e fundit për pjesëmarrjen e protestat të paautorizuara. Disa njerëz janë dënuar deri në 4 vjet burg dhe të tjerët po ndiqen penalisht për krime si dhuna ndaj policisë. Duhet të ketë një ndryshim të autoritetit para se gjithash. Kjo duhet të kishte ndodhur në vitin 2004. Presidenti Vladimir Putin duhet të qëndronte në pushtet vetëm për 4 vjet dhe më pas duhet të largohej. Dhe tani ne kemi atë që kemi, këtë gjyqësor arbitrar. Që nga korriku janë zhvilluar protesta në Moskë kundër përjashtimit të kandidatëve të opozitës nga zgjedhjet për asamblenë e qytetit. Autoritetet nuk kanë pranuar të lëshojnë leje për shumicën e protestave, por organizatorët u bën thirrje njerëzve të dilin gjithsesi dhe shumë prej tyre u arrestuan. Akuzat për brutalitet nga ana e policisë dhe dënimet e rrepta me burg kanë nxitur reagime nga publiku dhe thirrje për lirimin e tyre. Parulla e protestës "Lirojeni ata" përfaqëson kërkesën tonë që autoritetet të lirojnë të gjithë të burgosurit politik, të gjithë ata që janë dënuar padrejtisht, ata që janë gjykuar për pjesëmarrje në një protestë për të luftuar për zgjedhje të ndershme, të gjithë ata u dënuan në mënyrë të paligjshme. Policia ka thënë se njerëzit u arrestuan ose u ndoqën penalisht për shkelje të ligjit dhe se disa prej protestave duhet të shpërndaheshin sepse nuk ishin të autorizuara. Kërkesa për protestën e së dielës ishte miratuar nga autoritetet e qytetit. Për mua është shumë e rëndësishme që protesta të jetë autorizuar sepse që pas 27 korrikut kam frikë të marr pjesë në tubime të paautorizuara. Por mendoj se është shumë e rëndësishme që gjykatat tona të jenë të drejta, jo si ato që kanë shqyrtuar rastet e fundit gjyqësore. Shpresoj që ne të kemi ndikim. Organizatorët e protestës thonë se tubimet kanë pasur rezultate pasi partia pro-Kremlinit humbi 1/3 e vendeve të saj në asamblenë e qytetit të Moskës, edhe pse arriti ta ruante shumicën, por Navalny ka paralajmëruar se luftëtarët e lirisë në Rusi përballen me një rrugë të gjatë dhe të vështirë përpara. Ish-presidenti amerikan Jimmy Carter mbush 95 vjeç më 1 tetor. Ai konsiderohet si presidenti më jetëgjatë në historinë e Shteteve të Bashkuara. Siç raporton korrespondenti Zërit Amerikës Kane Farabo, zoti Carter I ka kaluar momentet historike duke u angazhuar kryesisht me të rinjt. Please help me welcome the 39th President of the United States, Jimmy Carter. Pas 4 vitesh luftë me sëmundjen e kancerit e pas 4 muajsh nga një rrëzim që I kërkoi terapi të vazhdueshme fizike, ish-presidenti Jimmy Carter nuk tregon asnjë shenjë lodhje apo dhimbjeje. Ai shndron pa ndihmën e askujt dhe I përgjigjet pyetjeve të studentëve në një aktivitet në Universitetin Emory, ku ai merr pjesë çdo vit, tashmë prej 38 vitesh. Mendoj se ka një problem kur ne I mbivlerësojmë figurat politike, por kam shumë respekt për Jimmy Carterin. Gianluigi Zaninelli, I cili merr pjesë për herë të parë në një bashkëbisedim të kësaj natyre në universitet, thotë se erdhi me një mendje të hapur për presidentin demokrat që ka shërbyer në këtë zyrë për një mandat të plotë. Kam dëgjuar shumë konservatorë të cilët janë jashtëzakonisht kritik ndaj Jimmy Carterit. Por studenti Zaninelli thotë se kjo vjen për shkak të periudhës së trazuar gjatë kohës kur zoti Carter shërbente në shtëpinë e bardhë 4 dekada më parë, kur ai nuk ishte lindur ende. Për shkak të punës së mirë që ai ka bërë prej më shumë se 30 vitesh, kemi një mendim shumë të mirë për atë si njeri. Ajo që është e padiskutueshme është se Jimmy Carter kujdeset për njerëzit dhe I është përkushtuar shërbimin ndaj të tjerëve. Unë ndej I përmbahem këshillave që më ka dhënë drejtori I shkollës. Duhet u përshtaten e ndryshimeve që vijnë me kohën dhe koha po ndryshon, por duhet që t'i përmbaheni dhe atyre parimeve që nuk ndryshojnë kurrë. Ndaj unë kam besim tek këto parime, sikurse të thuash të vërtetën e t'u vish në ndihmë të tjerëve. Në një intervistë ekskluzive për Zërin e Amerikës, 95 vjeçari fituesi I çmimit Nobel për paqen thotë se më në fund mosha po bën të vetën.
Udhtoja drejt Afrikës 3 ose 4 herë në vit dhe gjithmonë shkoja në Kinë kështu me radhë. Tashmë i kam rralluar udhëtimet, por ende vazhdoj punën me qendrën Carter, një qendër të cilën ai e drejton së bashku me gruan e tij Rosalind, në përpjekje për paqe, luftë ndaj sëmundjeve e ndërtim shprese në të gjithë botën përmes programeve që përfshin monitorim zgjedhjesh apo dhe çrrënjosje në një sëmundje që vjen nga një krim i veçantë në Guinea. Kemi parandaluar rreth 80 milion njerëz që të preken nga krimbi i Guines, të cilët kishin shumë shanse të prekeshin prej tij. Kemi bërë përparim domethënës, por kemi edhe pak punë për të bërë. Presidenti Carter është një lloj shenjtori laik i Amerikës së sotme. Profesori i historisë në Universitetin Emory, Joe Crespino, thotë se zoti Carter ka vendosur një standard të lartë mbi atë çka pritet nga një president amerikan pasi lë detyrën. Jetëgjatësia e tij, angazhimi i tij për të bërë sa më shumë të jetë e mundur për sa kohë është gjallë, është një model i mrekullueshëm, jo vetëm për bashkëkombasit e tij, por edhe për njerëzit në mbar botën. Një botë që është transformuar pjesërisht edhe pal punës që presidenti Carter dhe zonja e tij do të vazhdojnë të bëjnë për aq kohë sa munden. Përdorimi gjithnjë e më i madh i inteligjencës artificiale po krijon sfida dhe përfitime për bizneset e ndryshme, institucionet dhe vetë qeverinë. Një grup ligjvënësish amerikan diskutua ditët e fundit mbi ndikimin e inteligjencës artificiale tek punësimi dhe e ardhmja e vendeve të punës. Fali inteligjencës artificiale, makinat kanë filluar të jenë autonome. Makinërit mund të njohin fytyrat e njerëzve dhe madje vetë njerëzit mund të komunikojnë me sistemet e telefonave inteligjentë si Siri. Javën e kaluar, Siri u përpoq të futej në një bisedë që po zhvillonin me miqt për normat e interesit. Makinërit moderne të pajisura me inteligjencë artificiale nuk përdoren më vetëm për detyra të automatizuara, por gjithashtu dhe për veprime komplekse si loja shaut, krijimi i simulimeve ushtarake, ndërsa kuptojnë të folën e njerëzit. Makinërit inteligjente prodhojnë proteza të avancuara për individët që kanë humbur gjymtyrët. Arto Lupia me Fondacionin Kombëtar të Shkencës thotë se prodhon makineri edhe më të sofistikuara. Exoskeletet i ndihmojnë njerëzit të transportojnë objekte shumë të mëdha dhe menaxhojnë situata të pamundura, por kjo pajisje e së ardhmes nuk është exoskelet vetëm për trupin, por edhe për mendjen. Sipas shkencëtarëve, të gjithë mund të përfitojnë nga inteligjenca artificiale, ndërsa ligjvënësja Haley Stevens thotë se njerëzit shtrojnë pyetje. Ndërsa shtohet prania e robotëve me inteligjencë artificiale, shtrohet pyetja, si mund të arrihet siguria e punonjësve për krah robotëve? A do të përdoret inteligjencë artificiale për të vëzhguar punonjësit sikurse veprojnë disa kompani sot? Shqetësimi kryesor për shumë punonjës është nëse makinat inteligjente do të mbyllin vendet e punës. Sipas ekspertëve, shumë pak punë do të automatizohen plotësisht nga kjo teknologji. Ndërsa makinat inteligjente tekalojnë aftësitë e njeriut në shumë veprime të një detyre të veçantë, njerëzit i tekalojnë makineritë në shumicën e detyrave të tjera njohëse. Por vendet e punës do të kenë transformime rrënjësore, thot profesori Eric Brandfeldson. Sfida është që asnjë punonjës të mos mbetet prapa në këtë proces. Sipas ekspertëve, shumica e fëmijëve të sotëm në shkollat fillore, kur të rriten do të punojnë në detyra të ndryshme që ende nuk ekzistojnë. Ata theksojnë nevojën për reformimin e arsimit, por të zhvilluar aftësi që makineritë nuk mund të fitojnë, si dhe aspekte krijuese dhe ndërpersonale. Do të flasim tani për Sirinë, një pjesë e konsiderueshme territori në veri të Sirisë përmban një larmi trupash nga vende të ndryshme dhe militësi të lidhura me disa prej këtyre vendeve, por që shihen si armiq nga të tjerët. Ushtarët e forcave demokratike siriane të udhëhequra nga kurdët tregojnë policinë ushtarake turke në një fshat pranë kufirit me Turqinë. Në këtë zonë ka forca ruse, siriane, kurde dhe amerikane. Shtetet e Bashkuara janë aleate me të dy armiqt më të betuar në zonë, Forcat Demokratike Siriane Kurde dhe Turqinë.
Shpesh Washingtoni ka ndërmjetësuar marrëveshje mes dy palëve. Shtetet pranë janë pushtuar nga forca të ndryshme që kur filloi lufta civile siriane 8 vjet më parë, dhe banorët janë të lodhur nga situata. Jemi të lodhur nga dhuna. Nuk duam t'ia dim nëse janë forcat demokratike siriane apo një grup rebel. Nuk gjen dot njeri në Siri të mos ketë humbur dikë si pasojë e luftës. Forcat turke dhe kurde kohët e fundit ranë dakord të krijojnë atë që ata e quajnë zonë të sigurt në anën siriane të kufirit, dhe forcat demokratike siriane sprapsën trupat dhe armët disa kilometra prapa. Por Turqia thotë se zona e sigurt duhet jetë shumë më e madhe për të përgatitur për të pranuar miliona refugjat. Forcat demokratike siriane thonë se marrëveshja aktuale mund të funksionojë, por nuk kanë pranuar kërkesat të tjera. Turqia ankohet se është e kërcënuar. Kjo marrëveshje është përgjigje për forcat demokratike siriane dhe Turqinë. Turqia i barazon forcat demokratike siriane me PKK-n, një grup kryengritës kurd brenda Turqisë që ka nisur sulme kundër qeverisë për disa dekada. Por forcat demokratike siriane thonë se interesat e tyre janë vetëm brenda Sirisë. Megjithatë, forca e tyre është rritur në mënyrë të konsiderueshme që nga udhëheqja e luftës me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara kundër ekstremistëve të Shtetit Islamik në verilinjet e Sirisë. Udhëheqësit turq thonë se nëse nuk mund të arrijnë një marrëveshje tjetër me forcat kurde, ata janë të gatshëm të ndërmarrin një veprim të njëanshëm. Forcat demokratike siriane thonë se nëse sulmohen janë të përgatitura të luftojnë. Por tani për tani, në pjesën më të madhe, të dy palët po vazhdojnë paqen. Në përgjithësi, pista e një aeroporti të madh ndërkombëtar, siç është ai i Dallasit në shtetin Virginia, është ndaluar rreptësisht për civilët, por çdo vit me qindra vet futen në pistë për të punuar së bashku për një aktivitet bamirësie. Qindra vet u mblodhen në pistën e aeroportit të Washingtonit për të matur forcat me një avion pasagjerësh. Kjo garë e pazakontë është një aktivitet i përvitshëm për lojrat olimpike për personat me aftësi të kufizuara. Synimi është të shihet se sa shpejt një ekip mund të tërheqë një Boeing 757 për rreth 7 metra. Ekipi më i shpejt fiton. E kemi organizuar këtë aktivitet që nga viti 1992. Ky është viti 27. Organizata Special Olympics e Virginias pranë Washingtonit mbështet atlet me aftësi të kufizuara nga ky shtet dhe i stërvit ata. Të gjithë ndihmuan me sa patën mundësi. Pjesëtarë të policisë së aeroportit që nuk mund ta linin punën për të marrë pjesë në garë dhanë kontributin e tyre. Janë ndoshta 12 deri 15.000 persona në pistë sot që po marrin pjesë ose që ndjekin festivalin. Deri tani janë premtuar $415,000, por ky numër ka shumë gjasa të rritet sepse kemi dhe aktivitete të tjera që do të sjellin të ardhura. E gjithë shuma do të përdoret për të mbështetur atletët me aftësi të kufizuara në Virginia. Mbi 70 ekipe morën pjesë në garë me profile dhe mosha të ndryshme, nga bankier tek mësues, marangos dhe kadet. Është vërtet një përvojë e mrekullueshme, është hera e parë. Ndjehem shumë mirë që ndihmoj për këtë kauz. Jam me ekipin tim dhe po kënaqemi. Edhe kadetët janë entuziastë në përshtypjet e tyre. Së bashku me ekipe të tjera, një skuadër e përbërë kryesisht nga paraolimpik mori pjesë duke ndihmuar në tërheqje. Deni Morales është sportist me përvojë, prandaj kjo garë ishte diçka e zakonshme për të. Është fantastike. Shiko, unë tërhoqa 2 avion, një për 10 sekonda dhe një për 8. Prandaj ndjehem mirë, i pamposhtur. Në vitin 2018, ky aktivitet grumbulloi mbi $2 milion, prandaj për këtë vit shpresat janë të mëdha. Këto ishin materialet e përgatitra për ditarin e sotëm. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook. Mirupafshim.